Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra, kemi nderin që e kemi në studion ton Domlush Gjergjin, cilin e kemi ftuar në mënyrë të veçantë me rastin e përkujtimit të një prej figurave më të shquara të Kishës Katolike ndër shqiptar, Imzot Simon Filipajn, përkthyesin e Biblës në gjuhën shqipe, e Biblës në tërësi. E dëshiruam që ta rikujtojmë, ta ringjallim, ashtu të themi, kujtesën për të, sepse mendojmë që është një personalitet që ka lënë gjurmë të thella edhe në kulturën, por sidomos edhe sa i përket çështjeve të përkthimeve të teksteve biblike, por edhe kishtare, të ceremonive gjithsesi të liturgjisë. Por për më thellë dëshiruam ta pyesim edhe Don Lushin, po fillojmë Don Lush me kontaktet tuaja të para me Dom Simonin, ajo çka ju kujtohet, si e përshkruani raportin tuaj si bashkëvëllezër meshtar. Herën e parë e kam takuar në Rom, në vjesh, dikun ishte tetori i vitit 1969, ai erdhi në Rom së bashku me Don Pjetër Perkolicin, më vonë argjipeqvin e Tivarit, për çështjet e tyre dhe të çështjet e i peshqvisë së Tivarit, dhe me atë rast biseduam, u takuam disa herë, dhe ajo që ka më ra në sy ishte që një njeri i trojeve tona, një shqiptar, një prift shqiptar katolik, kishte interesime të jashtëzakonshme për shumë çështje. Ishte një advetar i flakt, e donte me shpirt e me zemër popullin ton shqiptar. Ishte një njeri i cili kishte filluar një punë qysh në vitin e 6, pra në vitin e praksës pastorale në Zagreb, zbashku me të famshmin biblicist Fra Bonaventura Duda, në përkthimin e Biblës, dhe thoshte punoj natë e ditë në këtë aspekt, sepse popullit ton duhet t'ia japim fjalën e Zotit. Pa e pasur fjalën e Zotit, nuk do ta ketë as Zotin. Kjo më bëri përshtypje se isha në vitin e 2 të filozofisë, pa disa muaj kisha mërri përpara, një muaj diçka në Rom, prandaj isha në rrethin e ambientimit dhe mendoja se studimet filozofiko-teologjike janë shumë të rëndësishme. Ai ma qeli një perspektivë dhe një horizont krejt të ri të jetës dhe shërbimit meshtarak. Tha, sa më parë, begatonu, pasuroheni, të jeni si bleta, sepse populli ju pret, sepse populli i krishter së fundi ka nevojë për meshtar, se në atë kohë edhe në i peshqvien tonë, që ishte i peshqvia e Shkupit, pastaj u bë i peshqvia Shkup Prizren, edhe në argjipeshqvin e Tivarit, kryesisht meshtarët nuk ishin shqiptarë, ishin prej trojeve dhe gjuhëve të ndryshme, e shqiptarët ishin të stërlodhur dhe stërplakur, dhe si të tillë, ai me një entuziazëm rinor na fliste për ngjarjet, duke na motivuar që të mësojmë, të edukohemi, të kthehemi në popullin ton për të vazhduar traditën dhe kulturën mijëvjeçare iliro-arborore shqiptare dhe të krishterë. Cili ishte roli juaj sa i përket përkthimeve? A keni mujt diçka mi ofru atij, ose bashkëpunimi i juaj lidhur me përkthimet e Biblës? Po, bashkëpunimi im me te ka qenë se në rënd parë isha bashkëpunëtori i ngushtë dhe sekretari i peshqvit të ndjerim zot Nik Prelës, e fatbarësia deshti që Nik Prela e kishte njohur Don Pjetër Perkolicin edhe meshtar tjerë, ndërta edhe Don Simon Filipajn atje, dhe kur që emëruar si i peshq ndihmës për shqiptar Sedidatus, kjo fatbarësi bëri që ata dy të kuptohen shumë shpejt. Dhe roli im ishte
i dyfisht i komunikimit në rend të parë me Don Simonin edhe i Peshkvin, kur do që vinte ai ndër ne, apo shkonim ne atje, dhe në anën tjetër jam munduar që në vendet kritike biblike t'ja jap mendimin dhe vlerësimin tim. Mund të them në jetën time kur se kam lexuar ashtu Biblën si atëherë, sepse modeshte ta lexoj e ti gjej vendet bile mund ta them se përputhja e elementeve kritike që i gjeta unë dhe që i kishte ai ishte e 100%. Ai me një gjest që gjithmonë e vente dorën në ftyrën e tij në mjekër dhe më thoshte si është e mundshme që i ke gjitha këto vende të cilat me kanë munduar atë shumë, ndonjëherë me ditë jam ndalur dhe s'kam mund të shkoj përpara. Pastaj roli im tjetër ka qenë zbashku me Don Zevgashin, tash Imza Zevgashin, që t'i gjajmë lektorët, që t'i gjajmë korektorët, që t'i gjajmë gjithë njerëzit, sepse në përkthimin e Biblës kanë punuar me dhetra, me qina. Përkthyesi kryesor kuptohet se është Don Simoni, mirë po në aspektin e radhitjes së teksteve, në aspektin e leximit, në aspektin e lekturimit, në aspektin e korrigjimit, ka punuar njerëzit më eminent që i kemi pasur atëherë. Prandaj jo munduar që në këtë aspekt ta bëj një shërbim të vogël dhe të jam një bashkë bisedues dhe bashkëpunëtor i tij, që ai ta kuptojnë se nuk është i vetmuar dhe nuk është i izoluar në kufirin jugoslav shqiptar dhe sigurisht familja e Shënxerxhit atje, dhe ku ai e ndinte vetveten i harruar, i braktisur prej të gjithëve. Ne ja kemi dhënë vrullin, vullnetin, sepse kemi botuar Shën Mateun në qysh në 74-ën. Pastaj kemi botuar Biblën e ilustruar në 2 mandate apo 2 botime. Pastaj kemi botuar Beslidhjen e re, një herë në 10.000 kopje, një herë në 15.000 kopje. Dhe kur ai pa frytet, atëherë mori zemër që t'i hinë, se deri atëherë e kishte kthyer anësh, kishte lexuar, kishte botuar apo përkthyer ndonjë pjesë të Beslidhjes së re, se thoshte Beslidhja e re është një arr e cila mund të na i thejnë jo vetëm dhomt, por të na i thejnë edhe kryt. Prandaj këto elemente që ja kemi dhënë asaj dhe i kemi thënë, sidomos i Peshkvi, i ndjerë edhe petkun e trupit tim edhe kafshatën e gojës do t'a jap, çka ke botuar ti, përkthyer ti, t'jesh i sigurt se do të botohet. Në aspektin e kësaj, isha redaktor dhe kryeredaktor i shtëpisë botuese Drita, jam munduar që të jam i dobishëm dhe që t'ja jap një garanci dhe siguri se çdo gjë që ai e punon nuk do të shkojnë hoç. Pastaj erdhi kjo që po e shohim këtu në tavolinën tonë, pra kjo është fryti i një pune shumë vjeçare dhe me sa diunë edhe vetë papës ja ka dorëzuar. Po, jam mundësu Don Simonit që ta kem një takim në përcjellje të Don David Xhuxhajt, kryeredaktorit dhe drejtorit përgjegjës të emisione me në gjuhën shqipe të Radio Vatikanit, dhe papa e admiroj, 10 kopje i kemi ba në këtë lidhje luksoze të lëkurës së bardhë, dhe këta ja kemi dhuruar papës, ja kemi dhuruar nanës Tereze, ja kemi dhuruar Ismail Kadare dhe personaliteteve tjera të spikatura, që mos të mbes borç. Këtu e kam edhe ftesën e promovimit që e patëm ba në Prizren, e pastaj e patëm ba edhe në Prishtinë. Dhe në këtë ftesë, po ashtu shihen se emrat e asaj kohe
pjesërisht edhe të sotëm, përpos një ligjërues ka qenë profesor doktor Recep Ismaili, që është filologu ma i njohur dhe i gjallë edhe sot, doktor Angel Sedaj, filolog po ashtu tash në Amshim, dhe kam qenë edhe unë. Kurse kemi pasur një pjesë edhe argëtuese Selman Lokaj, Nimon Muçaj edhe Indira Qipa. Dhe me këtë rast kemi shkruar ftoheni të merrni pjesë në promovimin e përkthimit të Biblës në gjuhën shqipe në katedralën tonë, atë s'kishim katedral tjetër, në Prizren me 25 mars 1995. Është interesant, 25 marsi është lajmërimi i Zojës apo Zoja Anonciat, dhe 25 mars është dita kur filluan bombardimet, kur bomba e parë kundër ushtrisë dhe policisë serboslave ra. Meshën solemne e prin Don Monsignor Simon Filipaj, përkthyesi i Biblës në ora 11, kurse promovimi bëhet në ora 12. E ruaj me përkushtim, dhe këtu deshta vetëm të përmendi emnat eminent që kanë punuar në atë kohë. Lektura gjuhësore, profesor Anton Qeta, profesor Donigani Lybeteni, cili është vëra në Mitrovic nga ushtria apo policia, profesor Jakmita, profesor Isa Bajqinca, profesor Mirije Rushani, profesor Nol Berisha dhe profesor Isak Ahmeti. Nga kjo shihet se vetëm 3 emra kanë qenë katolik me emra, kurse tjerët kanë qenë vllazërit tanë dhe gjithë e kanë dhënë një kontribut. Këtu është vetëm një pjesë e atyre që i kemi shkruar, por me dhetra e me qina njerëz kanë punuar që Biblia së fundi ta sheh dritën dhe të dalin në gjuhën shqipe. Atë çka duhet të them është se Don Simoni kishte njohuri të sakta se edhe 2 herë më parë kishte pasur tentimet e përkthimit dhe pjesërisht ishte përkthyer, por në rrethanat e sundimit turko-otoman dhe si një hoka thoshte, jo vetëm që janë ndjeg materialet, shkrimet, po janë ndjeg edhe përkthysit. Thoshte, mos më ndodh mua kjo gjë, por mua edhe nëse më ndodh, mos lejoni që shkrimet e mia të digjen. Prandaj s'kemi lejuar, deshti Zoti që ai mos të digjet, por në anën tjetër me shumë përkushtim dhe dashuri, jo vetëm s'kemi lejuar që të digjet, por i kemi përpunuar gjithmonë bashkëpunim me te. Asgjë nuk është bë pa Don Simonin. Na e kemi përgatit, pastaj kemi bë takimet bilaterale me gjuhtarët, me lektorët, me korrektorët edhe me tjerë, dhe i kemi thënë, ti e ke bë kështu. Lektori apo gjuhtari apo lingvisti e mendon se është më mirë të bëhet kështu, ti e ke qelsin dorë dhe e vendos si do t'jetë. Prandaj, metodologjia jonë ka qenë një metodologji e mirë, e bashkëpunimit me të gjithë njerëzit që kanë qenë eminent në atë kohë, dhe fryti i saj është që së fundi edhe populli shqiptar ta ketë fjalën e Zotit, sepse pa fjalën e Zotit s'do ta kemi as Zotin, siç thoshte Don Simoni ynë. Jehona besoj që ka qenë e madhe kur është botuar Bibla. Ju përmendet që edhe miqtan musliman kanë marrë pjesë gjithashtu në lektorimin, korrigjimin e tjera. Ndoshta ndonjë pikë si kanë reaguar edhe rrethi, shoqëria jonë shqiptare, kosovare në Shqipëri e në Malzi, ndoshta ndonjë pikë çka kanë theksuar. Është shumë e rëndësishme se për të gjithë ishte një ngjarje e madhe, ngjarje epokale, ngjarje gjuhësore, ngjarje kulturore, për ne ngjarje edhe fetare. Ky libër, Bibla Shqip dhe Filipaj, është fryti i një simpoziumit një ditor ku figurat më eminente të asaj kohe në Tiranë kanë marrë pjesë dhe e kanë dhënë vlerësimin dhe kontributin e tyre rreth përkthimit e Biblës, por
Don Simoni nuk duhet ta reduktojmë, siç tha edhe në fillim, vetëm në përkthim të Biblës, ajo është përkthyes i teksteve liturgjike dhe i teksteve për kremtimin e sakramenteve. Prandaj, kam thënë figurativisht, Don Simoni ja mundsoi Zotit që të na flasin në gjuhën shqipe, por na mundsoi edhe neve që Zotit të flasim në gjuhën shqipe, të drejtojmë. Prandaj drejtimi ishte i dyanshëm. Zoti flet shqip dhe ne i flasim apo i drejtohemi apo lutim Zotin në gjuhën shqipe. Prandaj si Akademia e Shqipërisë, si Akademia e Kosovës, si Instituti Albanologjik i Yni, si Instituti për Studime Albanologjike në Tiranë, kanë vlerësuar si ngjarje të dorës së parë. Kuptohet se gjarat po zhvillohen shumë shpejt dhe sot ndoshta me e bën një lloj pyetësori ose testimi, ndoshta pa kush e din se kush ka qenë Don Simon Filipaj ose kush i ka përkthyer. Prandaj detyra jon, e klerit ton, e kishës son, e shqiptarëve është që figurën eminente të jetës, të kulturës, të traditës, të qytetërimit, të krishtërimit, siç ishte Don Simon Filipaj, ta mbajmë mundësisht sa më të gjallë, sepse në këtë mënyrë e dëshmojmë dy elemente, atë dhe dashurien, sepse ai gjitha këto i bëri në gjuhën shqipe dhe për popullin shqiptar pa dallime të shteteve apo të pa kufijt të cilët janë shumë artificial, dhe e bëri në shërbim të Zotit dhe të popullit të Zotit, pra e bëri për Zotin e përkishën. Më kujtohet me një rast me pat thanë, kur e përgëzova e thojsha, shijoj tashti edhe frytet e punës tane, a shef, janë botuar, është botuar Shën Mateu, është botuar Bezdidhja e re, është botuar Biblia e ilustruar për të ri, u botua së fundi edhe kompleti i Biblës, po përkthehen e po botohen edhe tekstet liturgjike. Ai a di si më tha, me këshyri gjatë, dhe më tha, kjo është vepër e Zotit, vepër e kishës dhe vepër e gjithë neve. Nuk ja dha një merit e cila është do e mos në mënyrë të posaçme e tij, por ja la Zotit, kishës dhe gjithë neve. E kur ja na i la gjithë neve këtë trashëgimi, edhe ne kemi një borxh ndaj tij, ndaj shpirtit bujar dhe të mirë të tij, që ta lutim Zot. Unë s'ka ditë që nuk e lus Zotin për shpirtin e tij, sepse më ka lanë mbresa dhe përshtypjet e paharrueshme, kemi kaluar ditë dhe net e orë të tëra në analizë, në punë të përbashkët, në përgatitje të teksteve. Bile, kam rrezikuar edhe jetën për t'i nxjerrë këto tekste nëpërmes Shkupit, atëherë se s'kishte Prishtina asgjë, dhe kur kemi dalë në mënyrë të mrekullueshme dhe gjitha ato tekste e disketa që i kishim, Zoti na rujt me ra në durë të policisë, me na i marr dikush, atëherë e kam thirrë dhe i kam thënë, habemus Bibliam. E thot, psi ku jam në Shkup dhe tash e marr fluturimin dhe shkoj për Milano dhe nesër takohem me botusin Vellar dhe Biblia do të hinë në shtyp. Më kujtohet se një heshtje mendova se u ndërprej, por prej emocioneve s'mund të fliste ai dhe unë isha i lumtur që së fundi shpëtuam. Që së fundi nuk ra në dorë se ishin me mia faqe, atëherë nuk ishte e mundshme në kompjuter të bëhat përgatitja e grafike e tjerë, ishte vetëm teksti. Prandaj ishte një punë e cila na ka kushtuar mund të madh, na ka kushtuar dhe mjetet të mëdha, e sidomos dëshira e tij e fundit që nëse nuk e sheh Biblën, atëherë kopjen e parë t'ja paraqes atij te kryqi i tij e të vorri. E unë ju përgjigja, në Biblë nuk e botojmë për vorre e për të vdekur, por për të gjallë, dhe ti do t'jesh ai i cili më kujtohet në promovimin edhe në Prizren që e paraqita, pastaj edhe në Prishtinë, ai u mahnit
sepse nuk kishte vend që t'i nxënte njerëzit që ishin të interesuar të vinë. Më kujtohet dikun 1 orë gjys ka nënshkruar Biblia duke ju dhuruar miqve, dashamirëve, bashkëpunëtorëve, dhe në fund i thash, ku metëm, se ishte pyetja e tij, thot tash po më duket se jam në parajs. Edhe ju në librin tuaj do nlosh miqtë e mi në amshim një kapitull të veçantë ja keni kushtuar pikërisht atij. Po, se është një ndër figurat të cilat kanë ndikuar në jetën, në thirrjen time dhe në shërbimin tim meshtarak. Çdo herë që i dhuroja diçka, ishte aq i lumtur, thoshte puno natë ditë për kulturën, traditën dhe qytetrimin shqiptar, ilir arbror dhe shqiptar dhe për kulturën e krishterë. Prandaj meriton shumë më tepër, por unë dëshiroj që edhe nëpërmes Radio Marijës, edhe nëpërmes këtij emisioni, ta përkujtojmë një figurë e cila na ka shtinë në borxh të gjithëve. Kur ja thoja atij, o Don Simon, borxhin e dashurisë nuk e ka la askush përpos Jezu Krishtit. Thoshte, mire ke, sepse ne s'mund ta lajmë kurrë, por tash po parafrazoj dhe po them borxhin ndaj Don Simon Filipajt, edhe pse i kemi botuar gjithë, aty këtu i kemi dhënë ndonjë honorar të vogël, por sigurisht borxhi më i madh është ta kujtojmë në lutje dhe gjejmë tash vëllezër meshtar, por edhe shekullar, studiues të tjerë, të cilët do t'i hinë analizave të mirëfillta, siç u bën në këtë simpozium, ku njerëzit nga profilet e ndryshme gjuhësore, filologjike, filozofike, teologjike, biblike, pastorale, e kanë dhënë vlerësimin e tyre. Shumë faleminderit. Ç'është mendje.